banojnë shqiptarët. Vetëm 3 nga 12 qarqet e vendit rezultojnë të banuar nga Cens 2023, me një total prej 52% të 2.4 milion banorve rezident. Pjesa tjetër e 48% është e shpërndarë në 8 qarqe, ku Gjirokastra dhe Kuksi rezultojnë me minimumin e popullsisë, me nga vetëm 3%, ndërsa Tirana ka 32%, ndjekur nga Elbasani dhe Fieri me nga 10%. Referuar shtëpive, apartamenteve apo njohur në Cens 2023 si njësitë ekonomike familjare, rezulton se shumica e shqiptarëve jetojnë në shtëpi të ndërtuara në sistemin komunist dhe shumë pak jetojnë në apartamentet e reja të pas viteve 1990. Censi 2023 numëroi 1.082.529 banesa të zakonshme. Shtëpitë individuale përfaqësonin 47% të këtyre banesave, ndërsa 39.9% e tyre janë pallate. Një kategori e vogël e banesave janë banesa pjesërisht të veçuara, 8.1%, edhe shtëpi në rend taracor, 5%. Banesat e zakonshme të banuara përfshin 755.531 njësi ekonomike familjare dhe 2.384.418 popullsive në banuese. Për afërsisht në përqindje të barabarta, banesat e zakonshme ishin ndërtuar në periudën që nga vitit 2001, 36.4%, dhe në periudën 20 vjeçare 1981 deri në vitin 2000, 37.5%, ndërkaq rreth 1/4, 26.1%, ishin ndërtuar para vitit 1981. Rreth 1/4, 26.1% e banesave të zakonshme janë ndërtuar para vitit 1981 dhe parafërsisht në përqindje të barabarta në periudhën 20 vjeçare 1981 deri në vitin 2000 ishin ndërtuar 37.5% dhe që prej vitit 2001 në vijim janë ndërtuar 36.4%.